Tre ish-zyrtarë të policisë shqiptare pritet të dalin para gjykatës së posaçme pasi SPAK ka përfunduar hetimet ndaj tyre duke i akuzuar për përfshirje në aktivitete të trafikut të drogës dhe bashkëpunim me grupet kriminale. Sipas dosjes hetimore, hetimet e drejtuara nga prokurori Alfred Shehu janë mbështetur në operacione antidrogë të zhvilluara në zonat e Sarandës, Tepelenës, si dhe në të dhëna të siguruara nga komunikime të dyshuara përmes aplikacionit të enkriptuar Sky ECC. Të akuzuarit për këtë çështje janë ish-shefi i policisë së Himarës, Shkëlzen Ruska, ish-shefi i krimeve të Lushnjes, Ervis Alisinanaj dhe ish-oficeri Erdit Hazizaj, të cilët ndodhen në masa arrest me burg. Prokuroria dyshon se këto persona kanë ndihmuar dy grupe kriminale që kanë vepruar në periudhën 2019-2021 në zonën e Sarandës dhe Tepelenës. Një nga grupet sipas hetimeve drejtohej nga Kristo Qiriçi, ndërsa tjetri nga Elidon Alushaj. Një pjesë e dosjes është veçuar duke përfshirë një tjetër ish-shef kufiri në Sarandë, Elvis Dervishi, si dhe 6 persona të tjerë të dyshuar si pjesë e një rrjeti kriminal të kultivimit të kanabisit, të cilët vijojnë të jenë në kërkim. Sipas SPAK, një ngarkesë prej 1144 kg kanabis dyshohet se është trafikuar përmes pikës së Qafë-Botës e fshehur në një rulotë në të cilën udhëtonin dy shtetas italianë. Vlera e kësaj ngarkese, sipas hetimeve, arrin në rreth 1.7 milionë euro. Hetimet tregojnë gjithashtu se anëtarët e grupit kriminal në rastet e arrestimeve dyshohet se siguronin mbështetje financiare për familjarët e të arrestuarve dhe për mbrojtje ligjore, duke përdorur lidhje të brendshme brenda strukturave të policisë. SPAK thekson se në disa raste të akuzuarit kanë pasur rol aktiv në mbulimin e aktiviteteve kriminale, përfshirë edhe operacione antidrogë, ku janë asgjësuar qindra rrënjë kanabis në zonën e Tepelenës dhe Gjirokastrës, ku dyshohet se është favorizuar aktiviteti i grupeve të hetuara.